ku besoj që kemi një gjendje tërsisht të ndryshme edhe në teren, në raport me strukturat të tila edhe përqofshin ato politike. Në këtë rast, ju po thoni që kene trashëguar asociacionin, por kene trashëguar edhe njuhje të cilat brenda këti mandati nuk arritet të isilni as një të rej Kosovës. Jam punuar në aspektet ndryshme, shpërmendur në qështjen e Këshillit të Evropës, duhet përmendur faktin që dy fazat e para faktikisht kanë kaluar me sukses. Këtu nuk janë fazat të cilat mund të kthehen mbrapa, mirë po këto vlerësohen, po pa dyshim që po, ne kemi marrë një mbështetje pra në një përqindje të konsiderushme në dy fazat e para në raport me Këshillin e Evropës, të cilat asnjëherë nuk mund të kthehen mbrapa. Ne presim një afat të rradhës, të cilën do ta fut në rend të ditës çështjen e Republikës Kosovës që ta merr verdiktin final, i cili nuk është tërhekur. Themelimi ose hartimi i draftit të asociacionit. Ne e kuptojmë, po ajo është çështje që ne vazhdimisht e kemi thënë, i përket një marrëveshje të përgjithshme politike drejt normalizimit të raporteve në mes të dy shteteve. Kjo nuk mund të shihet ndoras, kjo nuk mund të shihet ndoras jashtë këtij procesi. Dhe duhet kuptuar, çështja e Këshillit të Evropës ka pikërisht princip fundamental të vetën çështjen e ruajtjes së të drejtave edhe të grupeve minoritare dhe grupeve të marginalizuara dhe besoj që do të ishte një organizatë dhe një umbrellë mirë për çdo që shqetësohet për çështjen e të drejtave të grupeve të cilat mund të jenë më minoritare ose më të cenueshme në brenda një shoqërie. Pastaj kemi çështjen e CEFTAS. Si keni sukses në bindjen e shteteve të Bashkimit Evropian për të hequr masat, ende nuk ka konsensus në BE. Për të heshtë masat dhe kemi për shambull edhe qështjen e fundit të CEFTAS, pra avancimi statusit të Republikës e Kosovës, pra nga UNMIK në Kosovë, pas plusimit të një kushti për largimin e masës sigurisht. Tashti këto janë hapat të cilat i marrin, le temi diplomatët në leximin e një situate, kur e vlerësojnë që është e nevojshëm, që të merret një hap dhe kur mund të maksimalizohet ajo situatë për të nxjerrë diçka për Republikën e Kosovës. Fillimisht u kundërshtua se ide, më pas u marr një vendim për të hapur një pikë kufitare. Është çështja që u ne ishëm me parakushtin që të bëhet avancimi i statutit të Republikës së Kosovës në atë organizat. Dhe besoj që është një nga sukseset më të mëdha në sensin avancimit pra në Kosovë për gjatë mandatit të servis. Kështu që të gjitha këto janë hapa. E përmenda që nga fillimi dhe vazhdoj ta potencaj. Asociacioni nuk përbën për neve çfarë do prioritetit të veçantë. Është pjesë e një marrëveshje të përgjithshme. Në qoftë se do ecim bashkarisht si dy palë të zotuara brenda asaj marrëveshje, ne do të ecim në kuadër të kësaj marrëveshje. Por derisa kemi një palë e cila dërgon letër, thotë nuk e respektoj integritetin territorial, tenton të bëjë ndërhyrje territoriale me grupe paramilitare për ta bërë një situatë të faktit të kryer, diçka që kemi parë pra në Kreme, e rrethana të tilla të ngjashme, ne nuk kemi në asnjë nga kutitë të ndryshme për të marrur obligime si për mbi vete sepse nuk i kemi asgjë për servis. Tu e një mërveshje e dakorduar e facilituar nga forcat e përëndimit dhe ne kemi kërkuar vazhdimisht që të jetë një loj sekuencimi paralel se si e testojmë sepse duhet kuptuar që në mes të palve nuk ka